Po atre pse sha mor vlla se ti ti thu shaj, trim s'jam, kon s'rrehi, ça i bie pra, i bie me kon Unë as nuk e ka thënë s'jam trim as jam trim. Thjesht po them unë nuk e nuk mu nuk nuk e prish jetën teme, o bish për të shame si ke bo ti, unë kam familje o bish, kam nënë, kam njerëz mrapa që më këshyr me u kujdes për ta. Kam me kry familjen teme o bish. Qetëso o bish, po pse thotë ti qifsha sa sa njerëz shajnë këtu ka shajnë Krishtin më vëlla. Po Unë shok. unë një teme se kom se më më ke shajt me të pas afër me të kap. Edhe me të kap, të kapa. Po s'të kapa, s'të kapa, okej, ba mo, me di si ty ka afër me edhe të njeku, me të ra. Por edhe të njeku se më ke shajt. Unë Mur. se iku të rini iku në Romë. Po prandaj, pa të tregoj sinqert valla, mos shaj njeri, thuj un, un bën e video ose hidhe video të bëhet virale, thuj un banditi, filan person nga filan Ai vend. duket, O vlla, ora duket, nuk ora ora ora, ora injorant, atë duket gjon i, e, bravo si thoi.